22 vjetë më parë, gra e burra dinjitar të Kosovës, të udhëhequr nga ideali për lirinë, u rreshtuan në emblemën e ushtrisë lirimtare të Kosovës dhe dëshmuan këmbgulljen tonë për ta fituar lirinë. Sot, 22 vjet pas, ne bijat e bijtë tyre, të veshur me idealin e sigurimit të paqes e të stabilitetit për veten e për të tjerët, i kemi lidhur qëllimet tona me përkushtimin e partneritetit ton strategjik me SBA-t, për ta siguruar lirinë dhe për ta garantuar atë.